What tajka? What tajka? Zagajviš, kaj zapiš? Tja, kurje. Čekaj, kaj to hotel enigmen? Čekaj, zdaj si cilj enigmen? Pa enigmen? Pa dhe prahive, atë zonjë dhe me kush ishi prahive. Cila hevi në ubon. Qikja wahesh, abu qiqu. Zorë që. Që këtë të kush i vo? Avej qore, avej qore, avej qore, avej pinji, avej pinji, shiku, pinj, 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 për vi marke kushtën khuri, se hëshe, avej shesh, avej shesh, janë i ne bitohëm.